E tani më lejoni që para jush të shpalosi të lexoj një deklaratë të Lidhjes Demokratike të Kosovës mbi gjendjen e tanishme politike dhe hapat e ardhshëm. Republika e Kosovës, siç e dini gjithë tashmë, po kalon nëpër një prej periudhave më të rënda të pasigurisë politike dhe institucionale. Tensionet e vazhdueshme politike, përplasjet e papranueshme dhe gjuha që nxit urrejtje e ndarje, po e dëmtojnë rënd jetën publike, derisa institucionet që duhet të garantojnë rend, duhet të garantojnë stabilitet dhe përfaqësim demokratik vazhdojnë të mbeten jofunksionale. Në këtë vijë dhe ngjarjet e djeshme në Kuvendin e Kosovës shpërfaqin më së rëndi gjendjen me cilën dhe në të cilën është Republika e Kosovës. Zvarritja ndërsa e konstituimit të Kuvendit dhe tejkalimi i afateve kushtetuese, ato afate tashmë të qarta, nuk janë më vetëm mosmarrëveshje ndërmjet partive politike, ato përbëjnë një paqartësi të rëndë kushtetuese dhe po e fusin vendin në një terren të rrezikshëm të pasigurisë juridike. Për LDK-n, Kosova, Republika jonë, s'mundet mbet peng i ambicieve partiake, as i protagonizmave individuale, e më pak i betejave për pushtet pa kufizuar. Po ashtu për LDK-n, kapërcimi i kësaj gjendje kërkon maturi politike, respektim të rendit kushtetues dhe angazhim serioz për rikthimin e funksionalitetit institucional. Prandaj përgjegjësia jonë si LDK, si parti më e vjetra në Kosovë, me traditë 37 vjeçare, nuk është të ushqejmë krizën, pra nuk është kjo përgjegjësia jonë të ushqejmë krizën, por të ofrojmë rrugdalje prej krizës së tanishme. Ky dhe është qëllimi përmbajtësor e identitar i Lidhjes Demokratike të Kosovës. LDK ka hyrë në çdo proces dialogu ndërpartiak post-zgjedhor me një qëllim të vetëm: të jap vendit stabilitet institucional dhe ta shmang një cikël tjetër zgjedhor të panevojshëm dhe të dëmshëm për Republikën tonë. Kemi qenë partia vetme që jemi përgjigjur çdo ftese për bisedime e që kemi kontaktuar edhe dje me çdo parti politike, jo për shkak të nevojës për pushtet, po për shkak të përgjegjësisë ndaj vendit. Kemi besuar se në kohë të vështira, partitë serioze duhet të dinë të ngrihen mbi interesat e tyre vetanake. Kemi besuar se çdo refuzim për të marrë pjesë në bisedimet për zgjedhjen e presidentit të Republikës nuk ishte vërtet një guxim politik, ishte vendim i vetëdijshëm për ta çuar vendin në zgjedhje të reja, një proces që qytetarët tanë as e duan, as e kërkojnë, e besa as e pranojnë. Prandaj edhe LDK s'mund ta pranonte e promovonte si pozicion të vetin politik bojkotin e bisedimeve e kështu shkuarjen në zgjedhje të reja. Negociatat për ndërtim të institucioneve me bindjet politike dhe me parime që nuk lëkunden, nuk shiten e nuk tjetërsohen, nuk janë nënshtrim. Janë përgjegjësi. Nënshtrim është dorëzim prej parimeve tua. Mbrojtja e parimeve tua në çdo bisedë është përgjegjësi e lartë shtetërore. Dhe në këtë frymë, LDK ka ofruar partneritet mirëfillt, afat gjatë në interes të Republikës. Lëvizjes Vetëvendosje, ja kemi njohur të drejtën për të udhëhequr qeverinë dhe kuvendin, në përputhje me rezultatin zgjedhor, për rezultatin e popullit Kosovës, dhe në përputhje me rendin kushtetues. Pra, ua kemi njohur të drejtën që të kenë edhe kryeministrin, edhe kryetarin e kuvendit. Për LDK-n, kemi propozuar përgjegjësinë e institucionit të presidentit së bashku me një rol në ekzekutiv. Kështu, në pikpamjen tonë, do të kishim edhe stabilitet institucional, edhe qeverisje të qëndrueshme, me shumë vota, dhe promovim të vlerave demokratike, dhe mbi të gjitha do të kishim balancë institucionale me më të mirët e partive në shërbim të Republikës. Ndarja balancuar nuk ishte për të goditur njëri tjetrin, por për ndërtuar një ekuilibër të arsyeshëm ndërmjet partnerëve dhe për të garantuar funksionimin demokratik dhe të qëndrueshëm të institucioneve. Fatkeqësisht, përgjigjja e Lëvizjes Vetëvendosje nuk ishte ofertë partneriteti. Ishte ofertë për pjesëmarrje pa peshë, për përgjegjësi pa ndikim dhe për prani dekorative të LDK-s në një qeverisje që do të kontrollohej tërësisht nga njëra palë. Në këtë përgjigje, LDK-s ishin ofruar vetëm 3 ministri dhe zëvendës kryeministri. Për një grup parlamentar prej 18 deputetësh, kjo përgjigje ishte disproporcionale edhe me rezultatin zgjedhor, pra me vullnetin e popullit të Kosovës. Në një balancë të tillë tre ministrore, gjersa LV-ja, Lëvizja Vetëvendosje mbante kryeministrin, kryetarin e Kuvendit dhe pothuajse gjithë ekzekutivin, LDK-ja do të ishte një forcë e margjinalizuar, e nënshtruar, si dhe pa përgjegjësi që do të na mundësonte ta dërgojmë shtetin përpara. Prandaj s'mund ta pranonim një ofertë të tillë, prandaj e refuzuam një propozim të tillë të tre ministrive zëvendës kryeministrin, përderisa Lëvizja Vetëvendosje mbante kryeministrin kryeparlamentarin dhe gjithë qeverinë. Refuzimi për të pranuar një nënshtrim të tillë, në fatkeqësisht nxiti edhe betejën publike të Lëvizjes Vetëvendosje kundër LDK-së. Prandaj, edhe më shumë se sa kjo përgjigje e tyre, potencialin e bashkëpunimit e kanë dëmtuar qëndrimet publike përçmuese ndaj LDK-së, si partner i mundshëm. Të mos harrojmë, koalicionet nuk ndërtohen vetëm mbi numra, kalkulime matematikore dhe ndarje pozitash, ato ndërtohen mbi të gjitha me respekt, besim dhe bindjen se partneri shihet si i barabartë dhe trajtohet me dinjitet. Kur besimi cenohet që në fillim, më pas asnjë formulë për pushtet nuk mund ta zëvendësojë atë.